Kemi 5 mësafer, nuk e di nëse në iherë ka pasë ora 7 tek pjesa pjesë a kina ka shumë mësafer së fëtuar. E kemi pëjnisi me të parin Rimi Beqirin, aktor nga Shqipërë e Mirëse <coughs> Erdët, Domiciano Cristofaro, <coughs> bienvenuti, regjisor, Alir Budakova regjisor, regjësor, që shtun, e, ishte Edi Luqe, aktor dhe producentin që të shtun, nga Italia, filmon Agujaro, Mirëse Erdët. Ciao. <coughs> Ciao. është fjala për një projekt shumë interesant filmit, pëjnisi me Halilin producent, aktor, aktor aksion. Që ka përdojnë me na flak krutash me këtë projektin më atëri? është fjallër për një film horror? Po, është të vërtet. Së pari ju falem dhe përftesën, e, sepse me <coughs> në projektimin që kam realizu dheri me tani, e, televizioni ju i ka përcjel punën tonë, ton, dhe mënë dhe ka avancu në aspekt medial. Po, kjo është një projekt i radhës, një film me një temë shumë interesante ku gërshëtohen tri zhanërët e filmit në një zhanër. Për herët parë në Kosovë, film italiano kosovar italiano shqiptar film horror aksion, fantastik. Dhe i ke, i ke bashku <coughs> njësa shtete me, me, me një projekt. Po, edhe do më thënë kemi fillu bisedat me zotëri filmon Agujaro, kemi qenë disa mujo apo një vit ma herët, Pas jemi njoftu me Zotri Domicianën, me Rimi Beshirin, kështu që unë edhe Edi Lushi jemi kolegë, shokë, miqë, vendosëm me bo një bashkëpunim bashkë, dhe monë Kosovë, Zvicër, Shqipëri, Itali, është një kombinacion shumë, shumë interesant për film. Tër, do të apysim edhe producetin Agujarë për jenë jen, jen, me italishtë, apo? Po. Pa. Pa. Do të apysim për për bashkëpunimin edhe si può essere un progetto interessante interessant Kosovo per i per quelli progetti. Dice per quanto riguarda la collaborazione con la produzione kosovare, quanto è interessante il progetto e come vi sembra il Kosovo? Io, già un anno che vengo, ho conosciuto Lille l'anno scorso e da allora sono venuto 12 volte quasi. per sviluppare una serie di progetti, tra cui il film di Domiziano, Virus, e più ogni volta che venivo qui, più avevo voglia di tornare perché ho visto a parte un popolo molto e Uh, e... eh, është një vit që vjen këtu thot edhe ka ardhur disa herë eh, ka folur me Alilin eh, për rreth këti projektit mi fjale dhe, dhe mi fjale ka gjetur një, një popull shumë Shum, shum e anche la professionalità che ho cominciato a vedere sempre di più di vari tecnici. E la professionalità dice che dietro mi dice di questa tecnica, eh, staff it, mini fialt film E quindi con la, Lille, con la produzione kosovara abbiamo deciso di sviluppare più film, più progetti, partendo con questo di Domiziano e anche andando avanti perché abbiamo un progetto a lungo termine con il team non solamente Italia, Kosovo, Svizzera, Cunedi, con la Germania. C'è un progetto, una cosa molto internazionale, eh, soprattutto perché si vuole che anche il Kosovo emerga artisticamente con i grandi artisti che ci sono. E con questo progetto po edhe po me Halilin, e, këshu që edhe Kosova të zhvillohet në në sektorin e kinematografisë në nivel internacional. Po, do, do të galim tek kërë regjësori Domiciano e, për të për përë për zakonisht e, regjisorat kërkojnë kërkojnë ambientin e, e filmik dhikon, për e, regjisti... ske, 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 skenat. Sa ka rritur që, që ti përmbush gjitha to kritere... Fi vendi i girimi. Dhe, dhe si può po si po me me attori me attorimi in in questa lloj genere che c'è ri per nei Kosovo. Per quanto riguarda la recitazione qui è anche la sceneggiatura perché è nuovo in Kosovo uh, si, allora in, um, ho trovato uh, in Lille un un attore ideale, agendo un in Hadidin, forse un attore Tutto, devo dire che tutto lo staff e tutto il cast kosovaro è di altissimo livello. Eh, e il staff e il cast kosovaro è di un livello molto alto. Devo dire che mi sono trovato a, <coughs> a lavorare molto meglio che in Italia, onestamente. Mi ha detto in diretta, mi ha detto che mi sono lavorare in Italia. <laughs> perché qui c'è molta più umiltà e rispetto e passione nel fare questo lavoro che in Italia un pochino si è persa. Se se tu caot de rispetto per puni che bèn e disponibilità e umiltà per per ate che bèn per s'ca bèn, ma s'um seve in Italia. Pa. Uh, dhe, po e po, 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 lisim pak me, ju, me juve, po rolin tuaj në, po, në këto projekt? Um, do t'i këthejmë pak, edhe pak edhe njëherë, pak ma vëndë Domitianus. <coughs> rolin me është një, më bëj rolin një prifti, prifti të ri, që vjen nga Italia në Kosovë bashkë me me këtë shkenstarin, tani nuk duhet të, të zbuloj gjithë tematikën, tramën, po edhe vim për të zbuluar diçka këtë loj virusi që është kakur, këtë loj smundje, edhe këj prifti është, do më thënë, si një si diçka që i shkom mbas këti i dhe e ndjek në gjdo hap të ti, deri sa ndodhin dhe zhvillohen shumë gjarje të ndryshme, takime të, të ndryshme, por objekti kërësor, personi kërësor që ne duhet të, të gjejmë këtu, është Halili, Ami, roli Ami, edhe edhe ty përsta i zhvillohet gjithë të me Ne nisimi nga Italia për të anë në Kosovë për të, për të gjetur këtë, këtë loj smundje, për të zbërrua këtë loj smundje, edhe roli ime është një njësët si i mirë, si një prift i thjeshtë, si të gjithë, edhe pas i zbulohet që është diçka shumë shumë më ndryshe nga e shumë nismi. fjallë në fillim. Dhe të ke Edi, aktori që pak paka shumë pa shumë edhe her pas herë fotografit, si sa ke gjetur vetën në këtë skenar, është i ri si, si rol për ju? është një rol shumë i ri për mu, po një jetën reale, ma të bizniset që i ka mund, më përshtatët shumë kjo rol. Gjithashtu isha e shumë i knoqën, të jem një pjesë mars i këti filmi në Kosovë. Sa, sa ke pas fëshirë me me realizu skenat, e, e, me ju përshta, që është ka kërkuë regjisore? Nuk ishte asë rëllë i rëndë. I rëndë, Për ja. mu, jo. Kështu si nuk isha asë një problem të përshtat në qarjes. Po, Ale, qëfar, qëfar e bërë më të veçantë Filmë horror ka gjithmonë gjithë nëri, po të pak të ne këne që jemi nga Balkani, cilat janë elementi që mund është me, me nga të regu, në një efekt që na mundemi dhe mi me ditë pak para se me dalë kretë komplet si film. Unë me të regu drejtë, kur, kur kam qenë vogël, jem tut pjëtën pjëra për shumë. <laughs> Mirë po, edhe kjo film kur filloj, pak ke për mu ishte diçka shumë atraktive dhe shumë e regë kjo, po për bes, ashtu Zotri Domicianë në mënyrë shumë profesionale ka gjiru filmin, Sot që për besë shumë pak horar është filmit, ju ka fut edhe zhon reakcionit e i dramë, ka dramë shumë të mirë, është gjiru shumë mirë edhe për muk nësia më e modhe, dhe diska qka është e veçanta për këtë projekt, është që <coughs> e, po fillojmë Kosovës mi adhon atë hijen e mirë edhe atë vendin e vetë ku e ka. Për shumë bëllune isha para gati para një vitin zvisur njoftoha me Zotri Edin, isha në restoranin e ti në Zvisër, në më priti shumë mirë edhe e kam binë 2-3 mujë, ajde edhi bojmë film, ajde edhi, ajde, ajde zhvillojmë Kosovën edhe kështu që e, arriti me armi në avë bashkan gjithë dhe banë, po them lirisht anën e mërgjimtarve ka binë për mi ndihmu Kosovës në shumë aspekte që që ka ndihmu gjithmonë mërgjimtarë, sepse vendi tyrë është Kosovë, vendi jonit gjithve, po edhe në aspektin kinematografikë. Unë e kom pa vlasë, sa so në kam përkra ministrit e qeverit e... Jemi knasja faliminerës për ty në është një fjali që si thua atje, në kanë knasë. A sa so në kanë përkra, sa so në kanë zhvillu kulturën. E, na nuk po di me ba autostrada me film, na di me ba film me zhvillu që fmitët tanë të ardhme në Kosovë, edhe njipat e mbesat e sërnipat, milon një histori kulturore kinematografike. Unë unë desha kur isha i ri, aktor filestar, unë desha mini suedeze, edhe me disa regjisor që jetën prej ashtë, edhe në thoi që ju, që ka po filma? një palë një setë, një palë një tirë që një setë, një odë, një shpi, një plakë, asë një lojë zhonëri, asë aksion, asë dramë, asë trillerë, asë filme e pikë, në erë dhe sa për neve në Kosovë, mësë me maru asë gozhda, mësë i dhe më aksionin popullore asë baskia, mësë me maru. Heqë. E kështu të që, <coughs> le të flasi njërës gjithë shka për Halil Blakoven, une i kam kontribu vendit tim me profesionin edhe me zemrën e me sinceritetin matë madhë. E falëndroj shumë publikun tonë popullin tim e falem për zamërësisht që i ka pata filmat e mi, ka me miliona klikime, e dojmë punën, sepse e shqiet që është me zamërë jemi, jemi e, e punë. Po, kjo film është për mu shumë e veçantë, është një zhantër i ri. Pse nesën me na intervistu neve dikun për endim, me një festival prestigios, evropian apo botëror, me na thonë dikush, s'ka film horror, s'ka film aksion, s'ka film, po, në këti prekim nga pak, është një produksion dërkomtarë, është Shqipërije në rimin e kemi përfasus nga Shqipëria, zotëri, edin e kemi nga Zvistra, unë jam prej Kosovës, ju edin e, unë jam... Tash s'po kuzim hon baba i filmit, po gati jam, gjali madhi filmit, <laughs> gjali do të bohna baba i filmit, sepse unë du këtë profesion edhe realisht e praktikoj, nuk është vetëm që e du për punoj për këtë profesion. Janë mundu me ma hongër rrugën, po për të kalëzëj e kanë hongër kryte vetë ata <laughs> që munduon me bodi shka keq. Na kemi kontrata, une të regoj që dy vitet e fundit, duke u falë zotit maspari, mizve të mi, do mon njerëzve, kinematograve edhe evropian, kemi kontrata 3 dhe 5 vjetë, ne i kemi varkë filma që kanë më realizu Kosovë, unë do të bi këtu mba në mendë. Italian, Zvitran, Frances, Amerikan, krej do t'i bi, edhe hish pa që e pa qeveri, e pa ministri, e pa doj, e pa teze. Edhe një pytje për Domitianën, kush është viktim në këtë film, ku zakonisht femrat janë ato që bjenë viktima në diciamo che non roviniamo niente se diciamo che praticamente muoiono tutti, po' che po' thought che non po' prishim sum, po' tregoim sum, po' edem thot che giud do vdesin tranne i loro due pervece a tyre dueve. Ma non è, non è questa la sorpresa del film, quindi po non possiamo dire, insomma. Non questo che è sorpresa è del film mm -hmm. thot. Eh, non è solo questa la sorpresa del film. È un film dove, dove in realtà la morte non è la principale. L'atmosfera che si crea è basata molto sui personaggi, che sono tutti personaggi molto molto forti, e ognuno con un carattere diverso. È un film che dice che la morte mi è una cosa curiosa, ma i personaggi sono quelli che... Qualcuno dei personaggi è quello che gli permette l'ambiente e tutto ciò che succede attraverso lui. Edhe, kur do të kemi gati për kinema? Kënë dëzera për unë po të vëllë qëjnë. Po me dojnë Aha, të vëllë Aprile? Aprele. Me gjatë Na, në aprilë. Në aprilë. Të vidit tri. Në, sa shumë kemi me folë edhe unë... Vetëm desha të ndërlidhëm, falën. Pa, pa tjetër. Kemi bisedu si në, me zotëri Domitianën edhe me zotëri Filmoninë. Dëmonë edhe me Edin, me gjithë, dikun do tjetë tash nuk -huh. e di datën saksisht, po do tjetë premjera dhe në Prishtinë, edhe në Rom, edhe në Zvicër, në shumë qytete evropiane, po edhe në kryshtetin tonë në Prishtin, do tjetë premjera Perfect. këti filmit. Vetëm deshtë adhe një informacion shumë shkurt, ne me Edin e kemi gjru dhe një film, para prakisht, kemi gjru dy film tani, është Bodrumi, një film që është gjru dhe ajë, edhe premjera ti pritet në Mars. Do tjemi me dy premjera, tre adhmonë në Mars, për maj, në të tre muje. Mars ka për filmat. Po, Bravo. Poi dov'è? Io farò solo filman a guidare produttenti nga nga Italia i celi domen Budakov, Domiziano, Cristofaro regjisor di Rimi Beçire. Yes. Posso aggiungere una cosa? Certo. Allora, volevo dire che nella mia esperienza di 15 anni da produttore non mi è mai capitato che con la semplice campagna di piccole foto e frame Atëherë në eksperiencën ti me 15 veçarë, thotë si producent, nuk ka ndodhur asë njëherë thotë që në, në, në gjasë fushatës time me disa foto të vogla frame, këshu të marra... Durante le riprese dhe filmat, të marra gjatë gjyrimi të, të filmit. Të marra gjatë gjyrimi të filmit. Tantissime nazioni, abbiamo gja quasi 6 nazioni kësi sono affacate kë janë rikestu lë filma. E, edhe... veç për këtyre frame dhe fotove të, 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 të gjirimit, mi fjalë, kemi gjashtë nacione, shtetet të tjere që janë mi fjallë, janë bëra për para, mi kanë nëzër për para, për kërkojnë që ta kënë filmin. Në stanë në pa. parlando diritur në Brazile. po flasin dhe gjeri në Brazil, thot, për filmin. Unë ju falendoroj shumë, grazie për il vostro tempo a i, oh. e prendere in considerazione, se vëse flakë ka pak italisht, po jo për ta për këthy, falendoroj shumë, <laughs> na kemi u modi kurse italiane, pas me njëherë të... edhe... Në knaci do të bëjmë të ashtë një pak snap, se ime dhe snap qista. Do të bëjmë në snapin e ju ndihqen një, një pak, ndihqen një, një, një motin. Perfekto.